Allez, vas-y, ciao, ciao. Ciao, avec soi, après. Afrika së shpresës. Ky është metodë kuranore. Edhe pse sot ka njerëz që thonë, valla sot duhet njerëz më fol veç mira. Do të më vol veç mëshirë. Ka se njerëz më largu nga feja Allahu xhalla wala thonë, andë mund sish mos përmendë diçka të rron, mos përmendë xhehenemin, ka se po prekën njerëz të po largohen e kështu me radhë. Kjo është kundërshtim me sunetin e pejgamberit, kjo është kundërshtim me ajetin e Allahu xhalla wala. Ai sipas do të më hiqë të xhehenemit krejt. Këç çako, go fol Allahu kesh, do të më hiq ato, edhe vetëm më fol për lula, për xhenete, për mirësi e kështu me radhë. Kjo me kjo metodë është metode e devijuar, e papranueshme tek ehli sunne wal jamaa. Edhe kjo i ka bën njerëz me kund gudishëm gjunah. Edhe mesin ton. Nga njëri për shembull, kur po përhapen ndonjë keqje në mesin ton, po na vjen keq mi thon dikujt. Që është e keqe, edhe ai bo ka fillim pikën keq, mi po kur presi normale po, sikurse kur kesh të bëjë të keqe, sikurse kur s'kesh të bëjë të keqe, këta po sillen me mua njëjtë. Njëjtë po folin, njëjtë po sillen, atëra i po fillen me normalizu. Kush po ndihmon me normalizu? Na. Na, mas pore o gjellart. Mas pore o gjellart, që në përhut me të ty në apëtan, po shkojnë në vinë më të ullë, dëmohon, këtë lëmimit edhe të ledhatimit të gjematë. Të. Shumë, po përhapët, s'po flasë për ibadetit e natës. Ata sërimi kanë shajt, pimi mbirët, në të aspekt të akuzimit. Edhe kanë qërtu, edhe kanë bërtit, nëse dikush se ka falë namazin e natës, apëtan. Ose nëse dikush kalon në diqka pe i sunetet, apëtan. Apo? Edhe ata se kanë pa, kjo që është ekstremitet, ase te prum, apëtan. Sot njëri 5 vakët i falë, edhe është njëri që hankamat natë e ditë, apëtan. Ose i falë që po prejket, apëtan. Apo? Ose njerës, për shambull, 3 vjetë me gjumat i falë. E sa du të me të pritë në datë të është me njësë me falë? Kërse konë me pa gjumat, hajtë këna limu, apëtan. Ta shi harë në gjumat, ke nisi, ke hapë sytë, ke pa që ka botë, s'ka limim, apëtan. Ose për shambull, se kurse për nëndodhë, po flasë për praktikë, apëtan. Njerës, vla musliman, falët, e kështë më radhë, kalon vitet i tëra, apëtan, edhe grujeve të bëkja falët, pa endë s'pon në bulesa, apëtan. Sa du të me të ledhatu t'u, apëtan? Sa du të me të priti për me qitë një shami, apëtan? Jo po prejkën, jo po bojnë kështë, apëtan. Si jo në edhe këtë mërkure, që e pata e kësha një ders, për komit në jetëve të munafika, apëtan. Ju në thash në gjami, që shtu dhe, apëtan. Ajeti që në fillim të surës Bekara, methelhum ke metheli le dhe stëvë kadenaren, shemë dhe ati munafika, për sikur se ati që kanë dhe zemë, e dini këtë shemë dhe, thë shkërsh për munafikat, sahi, mi për one zotë lasë për munafikat sonde, pse? Se si po thëjnë atë dhe se për munafikat, me njetë për shtrajnë komët, e në asim për tjune, thash rahat veç të ngojmë që apë ato që për ata, këj shi të mi për të tjetë, për njo, sonde ju thash këmë folë për juve, duke fillu pej ati që po flet, e dhe ata që po ngojnë, apër. Se këta që i ka zikë Allah në Kuran, si ka cikë pse e kam pas emnin kështët, apë pse e kam pas në gjyre në kështët, asë pse e në kontë të tjilë, mi pa përshar që i ka cikë Allah në Gjellewala, i ka cikë është për një arsvjotë. I ka cikë se ata i kam plesu që të kushte edhe kanë konë që kështë atën. Edhe ti kur plesu që të kushte që kështë të bosh, s'ka me të lëmu të japëm. Allah në Gjellewala në fillim në Kuran si ka lëmu njerës atën. Fillimi Kuran është kërsnim, së është rahmet. Për e surës Fatiha, Bekare e me qka e njës? E njës me njerës të mirë mas pari, me 4 ajete. Pasaj njës me 2 ajete me dë njerës që mos u merë me ta se s'ka dobi me ta më morë. Se ata Allahu, khatem Allah ala kulubim. Allah i ka vullozë me tyre, pasaj njës me full për dë njerës që në shumbisë e njerësve. O minë nësi, me një kulu amen na, billahi. Ka për njerës që të na, këna besu në Allahun. Edhe këna besu të zhukimit, dhe këna besu që këna me dole, besu e mërë në gjenet, e sen, apëton, pos nuk silët, kur gjenet ti nuk shrije që a i besën gjenet e gjenet, Allah thot, uha mahum bi mu'minin. Aj, zot, jona, aj po i kërsnë, po ti si e musliman. Ja, mas fa një kështë se tash njës po prejkëm, po aj po i, Allah po i thot, nës po flasëm, apëton. Edhe masoj, masë që po i thot, si në musliman, po thot, ju khadi unë Allah, ki kujdes, ata po mënen me rajt zotin. Subhanallah, apëton. Ju khadi unë Allah, o lëdhine amenu, o ma jahdaun, ila anfusa, o ma jeshuru. Atë Allahu Gjelle Vala, mundon me mashtru Allahun edhe besimtart, edhe juve që i në gjami, mundon me urrajt. Kena da të shtu ta që rëthona ta, që me bote, kom për rantja. Së rraj, mu. Ti e të rrajt vetën të besi të e marvesh, apëto. Pse ndodh kja për një arsye që përvlasnë për ta, veç një arsye. Fi kulubihim marad, se kanë zemët e smutë, veç për që aspektat.
فزادهم الله مرضا. Pas si on oule mes choses à ma tune, c'est quand pour nous faut être. Pour quand on doit philosophie de tune, Allah ya kashtu smune dhe ma shumë atëm. Dënimi. Si ku se ka arte bën Israel, surën Saf, Allahu Gjellë ola thot, falem ma zagu, a zagë Allahu kulluhu bëm. Pas e ta devijun, ja është e Allah devinim, për dhe me deviju, që e mërë e devijem sa të dush. A më një që e bënit keqë, e mënot me mlu, e mënot i vjen keqë, e mënot me hje, kësana, kë e din që ka e ullë krytë, nuk filozofan. A dikur, subhanallah, ladhim, a Unë i fola, a dit në gjami kur fola, pën, kun fola për dy të si të përshëmtuma, pën, haramat të sprejkën, la, nuk diskuton në gjami këtë punë. Për kamatën fola është tigra, pën, edhe për mbulesën. Tani, unë dëgjën komendë, pën, se ka qenë dërë të hlik, dhonë, së të kalonë asë me fletë, asë nuk kanë asë me bojë, o dhe dhe unë me folë tani për misfak, unë zi që përka është të medoni për gjamis, pën, nëse për kamatën shtirë shumë, pën, qëka i metë mu, letë mu, unë së të marrë është mu, qëka metë mu, pën, Po, vallaj, Allah e narujt, po konzruat dëvëshmëri e të prume. A përmër, dëvëshmëri e të prume, nëse të kush fletë për gjehenimin, a përmër. Nëse fletë për qëtë, kjo shetë dëvëshmëri iske. Asë nuk këtë iske, po s'ki qa gjondër të shkanë këto që tapë me kalzu. Nëse se të rikë musliman vëndën që mos hani burë kamat. Allah, u zdi, vallaj, që dërej që ka. Tepërit, na kështë nërgu shumë moqë, s'po në Se së përbëj kemi ndur mobilit e shpis me kredi për banka. Subhanallah. Ma zdi qëfar islam me osmarë vesh tope. Edhe aj që i fletë për kamatën, se bërtet e i dalin sytë do që apëton aman, ma se zbën që e i të bua, apëton. I të të femës, ma së hajde burë në gjemi me farmerik ati, ku ke pak së me ardhë, apëton. Kështirë kërë shumë, apëton. Smarë, qështë dhëtë me konë i butë, apëton. Ate, pejgamberi sa sëmë kër kamatë hytbe, i kamatë kuna hytbe i kamatë. Ka mojtë sahabeve, apëtan, që si ka arda jeti, ka honë, u kry. Me që ta e ka qu dorën, apëtan, e ka bërtit, ju kanë ku të sytë, apëtan, i kanë mërdhejtë këto, faqët, apëtan, ke ennehu mundi rujëshin, apëtan, ka arda sahabe, kanë thu se, është ka i bërtet një ushtri e te, pra, apëtan, disiplinu sërake. Do në taman, që është disiplinu sërake, ke pa që shrinë ata para general, apëtan, që ashtu ti ka nejtë, kur ka full pejame, apëtan, si ka, Ska lezrima, Allahu Gjelle u Ala, a i ka lezru sahabet? Jo, vëllaj, si ka lezru, nuhët, gabut, jo këni këfaj, pasfaj. Pa ka, e po be, kërë të ashtu, s'ka kuptim, që s'ka kuptim? Allahu i ka qëtu dhej për e në kryja u ka thonë. A da nëse na nuk e kuptim, sahi edhe shpresë, a përë. Mi për, qështje e frikës dhe shpresë e kanë kone vetë. A përë, në qitë vaktin tonë, a përë, shpresët në nëmë, mi për duhet kërë kam gjik, a përë, lezraj, ka kuptu normal, a përë. I falë 5 vaktet, apo? I falë 5 vaktet, edhe vjedh. Qështë du të me të lezru të ja? I falë 5 vaktet, apo? Han kamat, bën kamat, bjedhet. Kjo është e teprume, apo? Nuk të lërën asë, nuk në shumë, asë një regullim, apo?